Mirë, mirë kthyer në studio. Shkojmë pak me pamje të drejtë për drejta në Maqedoninë të Veriut, ku në këto momente është duke votuar kryeministri shqiptar Talat Xhaferi, është kryeministri i parë shqiptar në Maqedoninë të Veriut, i zgjedhur në fund të muajit janar, kur u krijua edhe qeveria teknike në Maqedoninë të Veriut, e cila do të jetë kujdestare e Maqedonisë së Veriut deri në momentin e zgjedhjes së qeverisë së re. Sot në Maqedoninë e Veriut votohet për zgjedhjen e presidentit të Republikës mes 7 kandidatëve për president, dy prej të cilëve janë shqiptar, Bujar Osmani dhe Arben Taravari. Sot pritet të mbahet raundi i parë, pasi edhe në të shkuarën në zgjedhjen nuk është arritur që njëri nga kandidatët të marrë 50+1% të votave sa e ka të nevojshme për të zgjedhur president, e vazhdimisht ka shkuar edhe në raundin e dytë. Raundi i dytë i zgjedhjeve presidenciale është parashikuar të mbahet me 8 maj së bashku me zgjedhjet e përgjithshme parlamentare në Maqedoninë të Veriut.